Lajmi për rikthimin e regjimit të vizave për shtetasit e Republikës së Shqipërisë është absolutisht i pavërtetë. Në fakt, bëhet fjalë vetëm për hyrje në fuqi të sistemit që ndryshe njihet sikur ETIAS, e i cili ka për synim rritjen e sigurisë së brendshme e forcimin e kufive të Bashkimit Evropian. Por kjo nuk do të thotë se do të ketë aplikim për viza ose ndonjë praktikë të caktuar ekskluzivisht për shtetasit shqiptar. Realisht, bëhet fjalë vetëm për forcimin e instrumenteve të verifikimit të dhënave të gjithë shtetasve të huaj që hyjnë në hapësirën e Bashkimit Evropian. Prandaj, e gjej të nevojshme të sqaroj tre keqkuptime themelore që kanë bizotruar në medje e janë përfolur në publik këto ditë. E para, nuk bëhet fare fjalë për rikthim të vizave apo për plotësim të formulareve të vizave, por realisht bëhet fjalë vetëm për plotësimin e një formulari online i cili do të gjeneroj autorizimin për udhëtim brenda pak minutash. E dyta, nuk bëhet fare fjalë për një praktikë që do të aplikohet ekskluzivisht për Shqipërinë, por kjo është një praktikë që do të përfshijë një listë të gjerë e të gjatë të shteteve të ndryshme duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Australia, e që në vetvete realisht do të ngërthen edhe të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. E treta, ky sistem nuk do të hyjë në fuqi në vitin 2021. Në rastin më të mirë, ky sistem do të hyjë në fuqi nga 1 janari i vitit 2023, por edhe kjo mbetet një çështje e hapur, marr parasysh faktin se Bashkimi Evropian zbatimin e këtij sistemi e diskuton që nga viti 2016. Prandaj, të gjithë shtetasit shqiptar ta kem parasysh një gjë fare qartë e mirë. Nuk do të ketë rikthim vizash për ta dhe ata do të mund të lëvizin lirshëm pa asnjë pengesë në gjithë hapësirën e Bashkimit Evropian ashtu siç bëjnë sot. Çdo përpjekje për të interpretuar zbatimin e sistemit ETIAS si rikthim vizash për Shqipërinë ose dështim i Shqipërisë në rrugën evropiane është thjesht i pasakt thënë në mënyrën më të butë të mundshme. E vërteta është se shtetasit e Republikës së Shqipërisë do të vazhdojnë të lëvizin lirshëm në Evropë dhe se Shqipëria ka bërë përparim të qëndrueshëm në rrugën e saj evropiane, ashtu siç do të konfirmohet edhe nga Komisioni Evropian për pak orë.